Këtë kumbana që rënë 3 vjetë më parë në fshatin Dhërmi, alarmuan banorët për prishjen e kishës Shon Athanas nga Inspektoriati Kombëtarin Mbrojtjes së Territorit. Në atë kohë qeveria premtoi se do ta rindërtonte sipas projektit të vjetër, dhe kështu duket se po ndodh 3 vjet më pas. Është Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro që inspektoi punimet për ngritjen e kishës që u ndërtua për herë të parë në vitet 1800. Premtimi dhën nga qeveria shqiptare dhe fal edhe bashkëpunimit të arkitektëve dhe të emrave të shquar të restaurimit si Aleksander Meksi e Piero Thomo, profesorët të cilët praktikisht na kanë asistuar me gjithë hulumtimet e tyre, filluam rindërtimin e kishës identikisht si çka qënë, edhe duhet që të falenderojmë me këtë rast, jo vetëm fondin shqiptar për zhvillim, por edhe kishën autoqefale ortodokse të Shqipërisë edhe kryepeshkopin që ka qenë krah qeverisë shqiptare dhe bashkisë i marë në këtë projekt të përbashkët që është një simbol i mirë kuptimit dhe i bashkimit të vullnetëve. Fokusi i Ministrisë së Kulturës janë dhe qendrat historike të fshatrave Dhërmi e Vuno të bashkisë Himar, të cilat do të jenë gati për këtë sezon turistik, pasi ka nisur të investohen për to rreth 7 milion euro. Kryetari i bashkisë Himar Jorgo Goro i ka bërë thirrje jo vetëm investitorëve të huaj e vendas, por edhe vetë banorëve që të kthehen e të bëjnë të banueshme shtëpitë tyre. Është rëndësishme për gjithë banorët që ta kuptojnë sa të rëndësishme janë shtëpitë tyre, sa të rëndësishme është historia, tradita, dhe ata duhet vinë të kthehen dhe të kthehen këto objekte që ne restaurojmë nga jashtë, të rregullojmë nga brenda në mënyrë që turistët të vinë dhe këtu në fshat, në mënyrë që të gjithë banorët të kenë mundësi që të zhvillojnë pronën e tyre. Të gjitha këto ndërhyrje synojnë që turizmi në jug të vendit të jetë gjatë gjithë vitit.